Ne kemi thënë disa herë që këto, sidomos ke çështja e kryetarëve, nuk është temë shumë e lehtë, sidomos tek çështja e legitimitetit. Edhe mendoj që kjo çështje do të përmbyllet shumë shpejt në kuptimin që këta kryetarë ose do të rrihiqen ose do të shkojnë në variantin që do të mblidhë edhe 20% në nënshkrim edhe të shkojnë zgjedhjet e reja, sepse shohim që pa legitimitet në një sistem demokratik nuk ka qeverisje. Ne kemi thënë që është obligim kushtetues të mbahen zgjedhjet atje, por e them që qëndroj prapa mendimit që e gjithë kjo fizkulturë bëhet që të përmbyllet legitimohet asociacion. Çështja e draftit. Do të thonë nuk ka statutit, do të thonë të drafti statutit, sepse nuk ka logjikë tjetër. Do të thonë gjitha fizkulturat politike që i bën Kurti dhe Vučić e kanë një qëllim përbashkët që do të jetë drafti i statutit. Edhe nuk ka formë tjetër se si të arsyetojnë. Tash atje është ta themi është tensionu situata. I kemi disa kryetar, Kurti thotë që e fitoa betejën atje e vendosa flamojt, Vučić thotë që e çova veriun prapë në zgjedhje dhe përfundimi është e kemi statutin, i cili mendoj që shumë shpejt ndoshta do të bëhet publik dhe do të kaloj tutje. Si të duk disponimi i dy zotrinve shumë të rëndësishëm që vinë nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë situatë krizës, Shala? Për shkak se janë diplomatë të rrërë, kanë arritur gjatë përvojës së tyre që ta ndërtoj një maskë cila është domosdoshme për punën e diplomatit. Po jo domosdoshmërisht tregon ajo ndonjë. Nuk reflekton situatën kështu në teren. Jo, çështja e Skobalit edhe Lajçakut. E kuptoj se kanë punën shumë të vështirë, janë të përballur me njërin ndër problemet më të ndërlikuara në botë. Është shumë vështirë që të gledhatohet Serbia kushtrim, ndërkohë Serbia nuk të ofron asgjë, vetëm të gënjen. Hajde që pezojmë që është mirë me ledhatu Serbin, për deri sa ajo të krym pun, okej, okay, ledhatu, po ajo së krym pun, ajo vështë gënjen, edhe të fiton ko. E është vështirë. Ta është, kërë jashtojmë faktin që për bale ka një kryeministër që është një përkërkoj falje që përshprejmë kështu një dhe të herë më inteligent se këta dytë. Kryeministi...